الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى من اتبعه بإحسان إلى يوم الدين Allahun Gjelle Shanuhu e falenderojmë, prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Prej Allahut kërkojmë udhëzim. Atë që Allahu e udhëzon, nuk ka kush që mund ta humbë. Ai i cili humbë dhe devijon, nuk ka kush që mund ta udhëzoj. Pos Allahu Gjelle Shanuhu. E lusim Allahun Gjelle Shanuhu vazhdimisht në udhëzojnë rrugën e ti, e në përfshi me rahmetin e ti, dynjat e në ahiret, insha Allah. Derum vëllezër, i takojmë një feje, një dini që Allahu Gjelle Shanuhu ka kërku prej besimtarve me i respektu djetartë. Jo djetartë e dinit veç, po të gjithë djetartë. Edhe ata që janë djetartë vërtet, ata që janë shkencëtarë të sinqertë, vallahi, bëjbejnë Allahun Gjelle Shanuhu, nuk është e mundur mos me kanë besimtar. Se ilmi ku qënë besim tek Allahu Gjelle Shanuhu. Ama ilmi me inat, ilmi me krye neqësi, me mendje madhësi, me egoizëm, të largon prej rrugës Zotit. Për ata Allahu ka thanë, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Allahut frikën prej robërve të ti, mas shumë të ja kanë djetartë. Në surën Isra, ajeti 43, Allahu Gjelle Shanuhu, falin surën Nahl, ajeti 43 thot, وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ. Thot, o Muhammed, para te kemi dërgu edhe burra tjerë që ne ua kemi qu shpalljen, dhe më thënë pejgamber. فَاسْأَلُوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Ulemat thojnë për këtë pjesë ajetit të pyesin ty, më thonë vetni ka ahle dhikr, ata që e përmendin një gja, e din një gja, nëse ju nuk e din. Do në thotë për këtë pejgamber të Allahut, për Muhammed a.s. e din edhe hebrejt edhe krishterët. Kanë dije për ta. Pse Allahu Gjelle Shanuhu e ka përmend Muhammedin a.s. Bibël, dhe më thënë Teurat e Injil, dhjatën e vjetën dhe dhjatën e re. Për me kuptu këtë ajet Kur'anit, kam përzgjedh një hadith pejgamberit a.s. Sa'd ibn Abi Waqqasi, një sahabi pejgamberit ton alayhis salam, tregon për veti, dhe kjo ngjarje ka ndodhur në haxhin Lamtumirës. Pejgamberi alayhis salam as haxhit Lamtumirës ka jetuar edhe 9 muaj. Domethënë para vdekjes Resulullah alayhis salam. Thot usmuna shumë, si thojmë na usmuna keq. Thot edhe erdh pejgamberi alayhis salam me vizitu. Fa wada'a yadahu bayna thadiyyi. Thot dhe vnoi dorën pejgamberi alayhis salam mesin e gjoksit tëm. Hatta wajadtu bardaha. Thot edhe e nita një flart, e nita një freski. Edhe atë freski thot e nita në zemër.
bereqeti i dorës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E më tha, thot pejgamberi sam, innaka rajulun maf'ut. Thot ta dish, thot ti je njani për atyne, thot që je i smut në zemër. I'ti l-Harith ibn Kalada akha Thaqifin fa innahu rajulun yatatabbab. Tha, shko tha te Harith ibn Kalada, një njeri për të cilin ulemat nuk e din a e ka pranu islamin apo jo, dhe a e ka pranu në kohën e pejgamberit apo mas vdekjes pejgamberit. Për atë arsye dhe shumë prej ulemave nuk e konsiderojnë pi sahabeve, se nuk dihet. Por një gjë dihet, se ky njeri ka qenë mjeku i arabëve. Kështu është quajtur, tabibul arab. Mjeku i arabëve. Thot shko thot te aj, fa innehu rajulun yatatabbab, فليأخذ 7 ثمرات من عجوة المدينة فليجأهن بنواهن ثم ليلدك بهن. فالتي مر 7 hurme Ajwa të Medinës. Elhamdulillah tash krejt për dini edhe ka, mashallah, dhe me bletën akto. Ato hurmet që e kanë ngjyrën e zezë e që janë të vogla, kanë të mëdha shumë. Thot leti merr ato 7 hurme dhe leti blun, i tha pejgamberi sa, ka zënja ati, leti blun me gjithë faren që e ka mrena. Thot edhe letja jep, thot me i hangër. Do më thonë, qatë brum që bëhet prej sana, letja jep me i hangër. Me një hadith tjetër, Sad ibn Abi Waqqasi e shpjegon edhe ma tepër, thot, kur thot e mur këtë lajm Harithi, thot, ai thot, çka bani, thot, i bani dhe do shtesën to, e shtoj edhe një bin, që ai e din të bon hajrë për zemër. Masanej, thot, i shtoj edhe pak të lyn, me një fjole ka bo pak ma të but, ma të let, për me mujt me përbi se farat, janë ka menan to. Thot, edhe ma dha me e pi, me e hangër, si do një thoni. Thot, mas asaj, thot, mu duk vetja si kurse unë u shlirova prej një konopi që e kisha rreth qafës. Që do me thonë kjo? Pse po e tregojmë këtë hadith pejgamberit sa, edhe pse hadithi sipas Shuaib Arnautit, njani prej hoxhallarëve, dietarëve, muhadithave shqiptar, që kanë ndrujet, Allahu pas rahmet shpirtin e tij, ka thënë, krejt ata se çka e kanë transmetu, burrat që kanë transmetu, thot janë burrat besueshëm. Mi po thot, ai që e ka tregu Imrami, nuk e ka pa Sadin. Edhe hadithi e ka ndin mursal. Mirë po këtë hadith e fuqizon një hadith tjetër, që është Buhari, që vetëm e përmend ilaçin, por nuk e përmend ngjarjen. E ulemat kanë thënë, i besohet këtij hadithi. Mas pari, na e dim krejt, hoxhallarët e din shumë mirë, se Rasulullah a.s. me një lutje, jo ma tepër, i shnosh Sadin. Me një lutje, ku gjo ma tepër. Rasulullah a.s. nuk e bani këto. Për kundrazi i tha me shku te Harithi, mjeku i arabëve. Dhe kur këto e bani në haxhin Lamtumirës, që vetëm edhe 9 muaj pas asaj ka jetu. Çka i bjen kjo? Kjo i bjen se pejgamberi a.s. u kalon një porosi sahabeve me i respektu ekspertët e fushës vetë. Ai cili është ekspert i mjekësis, me e respektu ata. Edhe pse Rasulullah a.s. ati ja dha atë përbamjen kryesore që duhet me e pas ilaçi. 7 hurme
agjua me gjithë farë, me i blu. A ka mujtë pejgamberi me po vetë, ka pas mundësi. Jo, ka thonë, shko të Harith ibn Kalada, shko të ai, që le të mësohen edhe tjertë me e vizitu mjekun. Neve na mungon që kjo kulturë, na mungon që kjo shprehi. Shkojmë në mjek, kur mjeku mos ka shka me na ba, nuk bon ashtu. Një alim i shekullit 20, Allah Gjelleshanu post rahmet në shpirtin e ti, dhe Allah Gjelleshanu ngrit në Gjennetul Firdaus, Hasanul Banna, i cili ka vdek si shahid, ai i ka porosit gjematin e vetë. Kanë thonë, si gjemat ju porosis, gjdo 6 muaj me e vizitu mjekun. Me e vizitu mjekun. Për çka? Këtë trup që na e ka dhënë Allahu Gjelleshanuhu është amanet i ti. është amanet i ti, ai na e ka dhënë. Por me e rujt mirë, me pas kujdes për ta, sidomos ata që i kalojnë 50 ato shumë e rëndësi. Edhe për 3 duhet. Se njerëz edhe në rini ka një herë smuhen. Një mik i jemi, po kallëzën, shkova në vizit me ba, pa i ba 50. Tha, o hoqë ta dishka më dhimshin kam. O që dita, shkova në doktor, më tha, e ki shqiqerin shumë naltë, 20. U që dita, po më vetë mjeku, a e ban gjumin rahat, a shkon banjo shpesh, a të thot goja, jo tha as njënë. Me paskon na prej atyne se qka e kishim vizitu mjekun, si që ka thonë Hasanul Banna gjdo 6 muj, sigurisht se s'kish ardh puna me mri shqiqeri qa që naltë. Apo kuptoni? Unë, mjekun tem, në Amerika tje ku jam, e kam shqiptar. Edhe njëherë kur shkova të aj, pëkëshu në kompjuter, a tha hoqë, i paske bon 50-a, para 8 vjetë. Thash, po, tha, du me të kallëzu dishka. Thash, he. Tha, tiri tash e ke hongër lopën. Tash e në tonë, ha shka ha lopa. Do me thonë, ruju pi indyrnave. Ruje këtë trup që të ka thali rumi Allah Gjelleshanu. Ki kujdes për ta. Allah në Kur'an thot, kulu min tajibati ma razaqnakum wala tatghaw fi. Hani prej të mirave që unë u a kam dhon, ashtu që i kam fal, e mos ndërhynin to. Shkova të një nipi jemi, mane ke pisa në drum, me drum i bajke i pjekë. Edhe djathin ta, pe veti unë e thash, ky djathi, a është djath pitamlit, valla doj për të kalzet, tha 40% tha, është pitamlit, qetra o tha bimore. Apo kuptoni? Do në thot, ajo do këtë djath, nuk është djath. Do këtë gjiz, nuk është gjiz. E masani, kjo smundja, ajo smundja, shumë normal është. Se ndërhyrjet e njerjut, që kanë ba? Kanë ba fesat në trupin e njerjut. Allahu na rujt. Prandaj, e lusë Allahu Gjelleshanu në bën prej atyre që janë kujdesshëm për trupin e vetë. Pejgamberi ka thënë, wa inna li badanika alayka haqqa. Ti trupit tan i ki hak, se ta ka falë Allahu. Mos e në përkam. E gjeli vjen të kanë shnosh. A është ashtu ajo? Sa ka që i kanë dek të piqaj, të bë muhabet. Nuk po flasim për e gjel, nuk o puna që po shkojnë doktor se po tut në podes. Jo, asni herë. E ki amanet atë trup që ta ka falë Allahu Gjelleshanu, me u kujdes për ta. Allahu Gjelleshanu na udhëzov gjithve në rrugën e ti, e Allahu Gjelleshanu në mbulof me rahmetin e ti, e Allahu në bat vedishëm, e të respektushëm për gjithat mirat që na i ka dhanë, për edhe për ata mjek që na i ka falë, pavarësisht
a janë musliman ajo musliman, a janë shqiptar ajo shqiptar, e ynja është ata me i vizitu, nga se Allahu xhallahu na ka mësu me Kur'an, me i respektu ata që janë ekspert fushën e vetë. Ela inna ahsen el kelam, wa ablagan nidham, kelamullah, el melik, el qadim, e aziz el allam, kema qala Allah, تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون.